Se baballarët e tyre nuk i vram sot. I kemi vrarë gjatë 40 vjetëve që i kanë shkuar, 45 vjetëve. Do me thënë, i morën përburën dhe oficeri bërtiti, edhe njëkohësisht goditi një student. Mas ati, 3 policë të tjerë, goditën studentët, filloi që u godit edhe një nga ata që ishte në takim me mua. Fakti është që pas kësaj ato u shpërndanë dhe vetë CIA ka informuar një muaj përpara sigurimin e shtetit shqiptar për nisjen e protestave të studentëve shqiptar në fund të vitit 1990. A është e vërtet kjo? Duket e pabesueshme pasi publikisht Agjencia e Inteligjencës Amerikane nuk ka qenë në krah apo në partneritet me komunistët shqiptar. Por këtë thot një dokument sekret i Drejtorisë së Tretë të Sigurimit të Shtetit, që është publikuar në emisionin Opinion në TV Klan. Dokumenti mban datën 13 nëntor 1990. Pra u është komunikuar krerëve të Shtetit Komunist të kohës, gati një muaj para protestave studentore, që njihet se kanë si piknisje mbrëmjen e datës 8 dhjetor 1990. Informacioni është drejtuar Drejtorisë së Parë të Sigurimit të Shtetit nga Drejtoria e Tretë e Sigurimit të Shtetit, që njihet ndryshe si zbulimi politik. Dokumenti është nënshkruar nga drejtori i Drejtorisë së Tretë, Sefer Ramaj. Pasi e ka marrë drejtori i Drejtorisë së Parë, Nerula Zebi, ka bërë një shënim me shkrimdore në fund të tij. Shkrimin e plot mund ta lexoni te Gazeta Dita.